E shikoja vazhdimisht fizik shumë i bukur, regjizori tregoi si e bëri të famshme Ledina Çelon. Këngëtari dhe regjizori i njohur Osman Mulla ka treguar për herë të parë lidhur me këngëtaren e njohur Ledina Çelo, të cilën e ka zbuluar si artiste dhe e ka bërë të mundur praninë e saj për herë të parë në festivalin e vitit 95. I pyetur, ai u shpreh se Ledinën e kishte në lagje. Ledina ishte një vajzë që e kishte shtëpinë jo më larg se 50 metra larg meje. Shikoja vazhdimisht me biçikletë. I kishte hije, një fizik shumë i bukur. Zakonisht në biçikletë njeriu fsheh fizikun, këmbën, flokët dhe një palë gjysluke. Kur shkoi takoi Ninën dhe e shoh me të. Ajo ishte nxënëse Ninës në lice. Ninën e kam time, nusën e xhexhait. I them, "Si është si këngëtare?" Më tha, "Shumë e mirë. Studion për soprano dhe është një vajzë shpërthyese. Mund të dalë dhe një soprano lirko-dramatike." E dëgjoj në një studio të incizimit tek Instituti i Arteve, ku unë kisha shkuar për të tjera punë dhe kisha radhën për incizim. Kur futem aty, shoh atë vajzën duke kënduar. Mu kujtua ajo këmba, gjysluku dhe floku, i prita, i thash goce, si vjet në festival do të këndosh këngën time. Dhe në festivalin e dhjetorit, për herë të parë, ajo ka kënduar me mua. Është kënga më e duar trokitur në atë festival.